Selamun alejkum musliman. E kom vendos sot me lejen e Allahut azza wa jall me ju tregu se qysh me marr guslin ashtu qysh ka marr gusl Rasulullah alejhi selam. Domethanë pastrimi pasi që je bo xhunub ose pas mujoreve te gratë. Sa herë t'vyn gusli, kjo që do të folëm kryn punë për gusl me lejen e Allahut azza wa jall. Formën se qysh do të munohmi me kallzu kadal kadale në praktikë me lejen e Allahut azza wa jall, por me kanë e lehtë për musliman edhe muslimane. E rëndësishme me majt men, gusli nuk ka dallim mes burrave edhe grave kurgja, domethanë krejt e bajnë guslin njëjtë. Allahu azza wa jall na lehtësoft e na nimoft e na boft prej muslimanëve të mirë. Tash po fillojmë kadale. E para çka po tham, duhet me pas njet me u pastru pej xhunubllakut ose prej mujoreve tua, njeti duhet me kon këtu. Shembull, e ke msu qysh me bo guslin. Edhe je dal ke punu, ke ke vrapu, je je n'djersë shumë, edhe je ardh je pastru me krejt rregulloret qysh i kina kallzu na t'guslit, mirëpo nuk e ke pas nijetin me u pastru pej xhunubllakut ke harru krejt që je kan xhunub realisht. A të kryn kjo punë? Jo. Nijeti duhet me kanë. E para është nijeti. Tash do të fillojmë praktikë me lejen e Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall na lehtësoft, Allahu Azza wa Jall ju shpërbleft krejtve për përkrahje. Besoj që është e dobishme e, feja kanjëherë o musliman lyp prej neve me prish qysh me thanë atë natyrën tonë. Allah është dëshmitar që unë nuk e kisha bo këtë gjë kurrë, përveç për hir të Allahut Azza wa Jall. Ata që më njohin në privat, e dinë që e kam një farë burrnie që kështu nuk baj unë këso. Mirëpo, pe baj me shpresë që Allahu Azza wa Jall me na bo sebep që njerëzit me mësu formën e guslit. Kam shumë bindje që shumë prej njerëzve nuk e dinë formën se qysh me u pastru prej xhunubllakut. Tash po fillojmë me pjesën praktike. Allahu Azza wa Jall na lehtësoftë. E para musliman unë po foli se qysh me fillu pastrimin nëqoftëse uji është me një kësi ene të tillë. Krejt e dim, mos të bahmi menjemdhaj se krejt e dim që babat tonë shumica tyne janë pastru me kësi. Po edhe ty të ban vakia shkon n'fshatin tan, shkon je musafir, je udhës, t'ndodh me u pastru me këta, nuk e ki tushin. Qysh me u pastru me këta? Është realisht e njëjta, vetëm fillimi ndryshon. Në fillim nuk është mirë me shti dorën drejt këtu, për shkak se e ki dorën e papastërt. Domethonë çka ban? E merr e qet ujt ose me diçka, ose kështu e qet ujë në dorë, edhe i lan durt tri herë. Kjo është e para. I lan durt tri herë. Kështu. Një herë. Dy herë. Tri herë. E qartë? Kjo është e para që duhet me ba. Tash, e dyta, çka duhet me ba, e merr ujin në dorën tane të djathtë, kështu. E mush. Tani e qet pej djathtës në të majtën edhe i pastron organet gjenitale me dorën tane të majtë, pasi që i ke qit ujë me djathtën. Në qoftë se e ban prej tushit, e qet veç sa me praktiku sunetin, e qet prej djathtës e qet në majtën edhe pastron organet gjenitale. Pas pastrimit të organeve gjenitale, fillon me vudu, me avdes. Krejt normal qysh merr vudu, qysh merr ti avdes. Tash po mundohna me ju tregu se qysh me marr vudu, avdes. Prej tash mundesh me shti dorën n'anë, për shkak se i ke pastru, edhe prej këtuhit me marr vudu, me marr avdes. Ose mundesh me tush, qysh don, prej këtu e kënej është krejt e njëjta. Fillojmë me vudu, e lëshon ujt shumë pak, i pastron durt tri herë. Kena ba veç video për vudun, vudun veç e kena sqaru, domethënë, tri herë, kujdes mes gishtave, tri herë durt. Dyta, edhe treta. Deri këtu. Tash, e mush grushtin ujë edhe e pastron gojën edhe hunën për menjëherë, kështu. Edhe me të majtën e hjek ujt. E dyta, E treta, tash i pastron sytë, ftyrën. Ftyrë është prej flokëve deri këtu, edhe deri te vesh. Kujdes, kur të merrni vudu, kujdes, e pastroni, e shef këtë gishtin. E man, e shef që shkon te kjo, e bardha pas mjekrës. Kujdes me këto. E dyta herë. Edhe e treta, kujdes këtu. Shef këtë pjesën këtu, këtu do të me çu gishtin për shkak se ndodhet që nuk pastrohet. Nëse ki mjekrën e madhe, atëherë merr pak ujë dhe ja bën mjekrës kështu. Nëse ki mjekrën e madhe, edhe je sigurt që ka shku ujt deri te mjekra. Tash merr pak ujë kështu, edhe i lan durt deri te bryli këtu. Deri këtu. Një herë, kujdes që m'u la krejt pjesa. Dy herë. Tri herë. Tjetra anë, e majta. Një herë. Dy herë. Edhe e treta, tri herë. Tash, i bjen mes kokës. Shif në këtë formë kështu. Kështu edhe kështu. Mirë, po nuk ki nevojë mi lag durt edhe njëherë. Me këtë ujë që e ki, i pastron edhe vesht. Gishtin tregu se është në vesh me gisht madh e pastron prapa veshi sa të ki mundësi. Tani i pastron kamët. Kamët e ki dy mundësi. Ose i pastron tash me fillim, po në qoftë se veni këtu ku e pastru nuk është shumë i pastërt, mundesh me marrë komplet gusëll e në fund i pastron kamët. E qartë? Tash i pastron kamët. Deri te zogu i kamës, një herë, dy herë, dhe tri herë. Tri herë, edhe tri herë. E qartë? Kjo është, po besoj e qartë. Tash vazhdojmë me pjesën tjetër të guslit. Pasi që ke marrë vudu, fillon i lag durt mas pari, ose me enë, ose me tush qysh dush, i lag durt, edhe shif. Edhe fillon me fërku kokën tane, edhe shkon kështu me gishta derisa të shkon ujë, ti je i sigurt që uji ka mrri te lëkura jote. Kur je i sigurt që ka mrri në tana anë te lëkura jote ujë, atëherë fillon me qit ujë kokës, edhe e pastron kokën tri herë. E lëshojna tushin, e lëshojna pak për mos me ba shumë zhurmë e me kanë e qartë video për juve. Tri herë e pastron kokën. Pasi që ke pastru kokën tri herë, atëherë fillon me pastrimin e pjesës së djathtë të trupit. E pastron komplet pjesën e djathtë të trupit. Kështu. Prej kokës, fillon këtu, dorën, komplet, shpinën përmas e pjesën e djathtë, sa ki mundësi me pastru, edhe pastron pjesën e djathtë trupit komplet. Deri kamën, Kujdes që me përfshi ujë gjithmonë çdo pjesë, komplet pjesën e djathtë e pastron. Kur të kryhet pjesa e djathtë, fillon me pastrimin e pjesës së majtë. Kështu. Domethënë, prej nalt deri poshtë. Kujdes, çdo pjesë me përfshi ujë. Deri te kamt, kamt, kujdes kamën mbrapa, edhe e kry pjesa e majtë. Kur të përfundon edhe pjesa e majtë, tani jet edhe pjesa e fundit, i qet një herë ujë trupit komplet, prej kah deri në fund edhe me kaq përfundon. Kështu në këtë formë e lëshon komplet. Te pjesa e fundit, ki kujdes që me përfshi komplet ujë trupin tan. Kjo është shumë e rëndësi. Tash për fund. Nëse kjo duket e tepër që kom bane për ty, atëherë po ta kujtoj që ti nëpër bazenta, nëpër deti, e lahesh shumë ma ndryshe se kështu. Kjo nuk është kurgja. Kjo është, u munova me ja sqaru vllaut tem edhe motrës teme qysh me marrë gusëll. E di që na shqiptarët s'jemi mësu me këta, Po kjo nuk më intereson mu kur du dikujna me ja sqaru dinin. Po besoj që ke e qartë, kjo është për mu me rëndësi. Tash për fund. Është edhe një formë e guslit që është shumë më e thjeshtë. Qysh është ajo? Ajo është një formë që mjafton, mirëpo nuk është gusëll i plotë, edhe nuk e ki këtë shpërblimin e këtij guslit që sqarum na. Qysh është ai gusëll? Ai gusëll është pastrohesh e lan komplet trupin me ujë edhe ki kujdes që me kanë ujt në gojë edhe në hunë. Do me thënë shtin ujt në gojë edhe në hunë edhe e shpërlan krejt trupin, me kaq është gusëll, mirëpo qysh me thonë minimumi i guslit. E kjo çka e sqarum tash, kjo është maksimumi i guslit që ki mundësi me ba. Nëse dikush pyet po shamponi, shampon qit mas kësajna musliman. Kjo çka folëm krejt kjo shkoi gat për shkak se jom tu munu me ta sqaru, përndryshe kjo është punë e thjeshtë kur je tu la vetën është punë e thjeshtë edhe unë tu munu me me ta sqaru në formë kadal kadale shkon gat përndryshe kjo është punë minutash që merr gusëll nuk është diçka e komplikume provoe edhe praktikoe këshilla jem është prej tash praktikoe gjithmonë sa herë t'pastrohesh prej guslit pastrohu në këtë formë. Po në qoftë se pastrohena prej djersve, nuk je obligu me bo këtë gusëll. S'je obligum. Je pastru prej djersve. E ki shpërblimin si mu pastru prej djersve, nuk i ke pengu vllazët të tu. Teravijnë këto, nuk i ke pengu, se i ke hek djers, e ki shpërblimin. Mirë po në qoftë se je pastru prej guslit, kjo është kjo formë që e sqarum na tash. Për formë po ju tham musliman, kur një vlla juvi Munohet në këtë formë me fol për ty, munohu mi nimu sa të mujsh. Domethënë isha kon shumë i kënaqur në qoftë se muslimanët e kishin përhap këtë video, e kishin mësu, e kishin përhap te të afërmit e tyne, te ata njerëz që i dojnë, që ua dojnë të mirën, përhape në mënyrë që njerëzit të mësojnë guslin.